Veç do me cek Nisan që mu më lanë brejtë, o në pëndra me pash, një video sigurisht e keni pa edhe për juve dhe për gjallarve, një familje në Shqipëri, ndoshtë e jura rasti me e pa, ka ardhë një program prej botës arabe në Bila i Wadi, ka ardhë para Ramazanit, disa ja para Ramazanit, ishte edhe në Kosovë, ishte edhe në Shqipëri, edhe e kanë filmu, e kanë inqizu një familje e cila në kohën e komunizmit kishte qenë familje tipike e aty në djelmoshave të ashabul kef. Familje e cila në kohën e regjimit të gjagjit Enver, kur ka ardhë urdhëresa zyrtare për të ndalu feja në Shqipëri, kur u ka ndalu njerëzve faljen e namazit, agjerimin e mujtëve kumë të Ramazanit, kur ja u kanë rënu gjamiat, kur u kanë hek femrave shamiat, një që kur Ministria Arsimit të ne, pra fërsisht në alo kemi gjagjista, edhe pse emnin se kanë librezët i kanë dru, por në zemër, ende e kanë marak gjagjin. Dhe që ma i keqa kur që lën njëjt emni edhe mbi emni. Edhe ato fore për ndales të dinit Allahu Teala, kishin qenë edhe në atë kohë, dhe subhanallah një burr emnin ndokën nëse zgabaj Baci Shaban, bab i tre fëmijëve, tre djemve, dy djem në moshën 30 vjeçare, njëni e pat emnin Ramadan, njëni e pat emnin Idris, njëni e kish pas emnin Ibrahim. Ramadani ishte si duket djali më i madh. Tash i kishte diku 80 e kusur vjet, një burr që pash në video me mjekër të madhe, i cili si duket ishte mohikani i fundit, ishte barci i fundit i mjekrës si tradit suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në kohën e gjaxhit. Kurse kishte hek sunetin e mjekrës edhe gjatë periudhës së gjaxhit. Në periudhën ku ndalohet feja zyrtarisht në Shqipëri, këta subhanallah bëjnë hijret si ku me pasar dëgjalli dhe i grahin malit të nalt, shkojnë bjeshtë për nalt edhe shkojnë në një shpellë. Baba me tre djemë. Edhe shkojnë në atë shpellë edhe qëndrojnë të izolum prej dynjas për me mbrojt dinin e Allahu Teala, me mbrojt sunetin e pejgamberit alayhis salam, me mbrojt namazin e tyne, agjerimin e tyne, dhe qëndrojnë në shpell hiq ma pak se 30 vjet. 30 vjet vllazër. Shqipnin ton. Që pranë kjo video më ka shti edhe një herë me qenë krenar që i takojmë ti poplit që Allah, midis popujve evropian e ka zgjedh me qenë barc të islamit në racën evropiane, elhamdulillahi ladhi hadana bi hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falënderimi i takon Allah që na ka uzu dhe mos me pas qenë uzimi i tij, s'ka pas kush që na uzon. Andaj vërtet jemi elhamdulillah të nderuam që i takojmë këtij popullit bab i cili ka marr evlat e vet dhe evlat të cilët e kanë dëgjuar babën, dy vllazën, dy djem mbi 30-at i voglit 13 vjeçar kur kanë bërë këtë hijret drejt Allahut Teala. Baba pi thot, kena me shku qëtu në mbrojtje të dinit, edhe evlat pengojnë babën dhe kanë shku, po qëndrojnë atje, baci Ramadan, 80 e kusur vjet, Allah i gjennet e boft, e martoft me hyri, kur njetë so martu. Ku ka pasë? Në shpel, mu martu. Qështë keni agjeru mujnë e Ramazanit, për e pyjë, qështë keni logarit që ka Ramazan? Gjdo vjet, po thot i kem hek, ka 10-11 ditë. Me tahmi, Allah i na i falë, po thotë si të kemë gabu na i ditë. Allah e këbar. Gjdo vje, me tahmi, kanë bo kalendar dhe takvim të vetin, me po Allah se kanë harru në gjerim mujtë bekum të Ramazanit. Dhe në ndodhë të po thotë që qëndronim 2-3 orë e vononim iftarin, se i na vonu në malë të lyf ushqim. Kanë shku në malë, dika me gjithë ushqim, dhe po hajnë nëra 11 natës për hajnë iftarin, edhe vëllet Allah në e falë që e kemë vënum iftarin. Që kjo vlazën është e thebet, qëndroshmëri, dhe në pytjen e bacit Ramadan që ti plakut, se atë ka porosit baba diqka, para vdekjes, dhe të po, baba në porosit ke edhe në thëjke, sabër e vlatë, sabër. Edhe pse e kini zërë, kur mos i boni i tatë, mos ju nënshtroni qafirit, i tatë boni vetëm Allahit.
Ska me bojtat. Dhe këto kanë qenë pre fjalëve të fundit të babës. Atë kamet në i merak ty, të batë se Ramadan, atë kamet në i merak, më pas konë i rritësh, që kështë bo, edhe merak i plakët të dhe të kësur vjetë, me që ka që mjekë me ka puqët barë, që shëhret me pa plakën, bartë sëneti begamit, alisat sëlam. Që për thëtë, shumë kisha pas qërë, për i fol fjallë të Waraka ibn Nawfal, që e ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kur ka shku pejgamberi alayhis salam dhe e ka taku atë plak i cili për herë të parë mbas librave të shajta i ka tregu se ti je pejgamber i Allahut dhe Allahu ty të ka shpallë nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam pejgamberllëk dhe ka fillu zbritja e librit të shajt, thotë kisha pas që Waraka e ka thonë këtë fjalë Muhammed alayhis salam, kisha pas që më kon i ri e me të nimun kur populli të lufton. Batë se Ramadan bëdhët kisha pas qef, mu kon, i ri, me mësu dinin e mu bodave që i në rukët Allah ta'ala. Në satri kemi sot, sa e blat kemi sot, edhe i ptofim për davetit. Në vend se t'i stimulojmë me qenë dave që i mruhtë Allah ta'ala, bon me Allah, inshallah. Se ishte moment i preks, me po një plak, nuk di kësh krim lezim, me po kishte iman, nuk dinte me filozofu, për besimin, akiden, e kishte aq të fuqishme, sa që lypte me qenë hizmeqar i këti dinit. E ne sot, subhanallah, jo vetëm që fëmin tonë nuk i bëjmë hizmeqar të këti dinit, jo vetëm që vetë nuk bëhëm i hizmeqar të këti dinit, por e zgjasim gjuhën ndaj atyne që munohën me i shërby këti dinit. Allah ta'ala, inshallah, i shpërbleft i arat këta muslimen. Allah, inshallah, jo kompenzon me gjennet ato vite. Allah, inshallah, edhe bacit Ramadan, edhe një vllah e harrova ty në Ibrahimi, i cili i kishte shkru, a i kishte ditë shkrim lezim, i kishte shkru Enver Hoxhës letër, dhe i kishte kërku, subhanallah, që të kthehet rrugës Allah ta'ala. Edhe i kishte thonë, mos lejo që një jahudi i Gjermanis me ta prapë poplin tëndë, subhanallah. Mos lejo që një Marks me ta ndru dhe me elon poplin tëndë pa fe, e këshin marë, e këshin shtinë burg, e këshin dhonë injekcion dhe e këshin mytë, shalallah e ka regjistru prej shahidve, ja Rabbi. Allahi në vashtë derin fund të kësa jetës që t'jemi inshallah në këtë rrugë, në këtë din dhe në hizmet këti dinit. Allah i shpërbleft edhe njëherë. Selamu alaikum wa rahmatullah.